Mirëmëngjes nga Krusha, jem drejt Rezve, ku është çerdhja, këtu që kanë qenë mbeturinat, Avniu veç e ka hap grop edhe i ka shti nër tokë. Tash vazhdojmë pjesën lartë. Mos hudhni kënej mbeturina. Kjo është deponia që e kanë kriju tjetër e që është e kanë bo. Tash edhe këto ke marrë mi qitë kamion. Këtu duhet me vendos një tabel. Rrugën veç ka nis me hap. Për me mrri destinacionit të prroi shumë i madh që është. Atëherë në t'i hudhin aty poshtë. Mirë për ata tani që vinë me hudh, duhet me lonë me hudh mirë, jo mi hudh në skajtë e mos me pas mundësi tjetëri. Që tash e thras edhe i herë unë. Avniun e pa është gati sot. Se e kanë zonë me betona që s'ka mundësi tjetëri me hudh, sepse këtu është shumë, shumë prroni madh, duhet vite, vite. Në fund, nëse rregullohet në herë në veç mbulohet edhe hyn në tokë gjitha. Sepse nëse nuk bëhet kjo vetëm fillojnë edhe kënejna me hudh. Tash po ngjitëm edhe i herë lartë, pasi isha në Ravic, tash Avniu, a ka sjell rërën apo zhavorin, apo zallin, tri terma. Uci! Hajde Golf se me pas qillu makin tjetër unë kishe fik. Dhe është pak shpezon. Si shpe shikoni gjendjen, nëse s'pastrohen to, e s'bohet aty vendi, këto veç klliqën. De poshtë bre mushin, po që kajnë dërt. Pes parë si japin. Bushet kjo. Një dy tri turri pas ka sjell. Tash e bjen tjetrën. Do bëjmë rrugë që së një tabel. Kamioni vetëm arriti e solla dhe një tur këtu. Të Florim le, legjendën e ka sjell. Ekspertin e kamionëve me vite, me vite. O, pritë. Pastaj vjen bageri lartë. Edhe këto mbeturina krejt, duhet mi pastrua. Sa s'janë mbusha dhe ledine që orë atje veç. Kanë hudhë edhe atje. E kjo ka qenë rrugë me një kohë. Që sa vjetë vozit kamion? Që 33 vjetë. Ja, 33 bre. Këtu në pjesën që quhet Dheu i Kuq, ku kemi shumë kujtime me bakti. Sa i përket punës vorrezve që e kam cek ma herët, fillimisht për rregullojmë tonë, pasi ajo kushton shumë, është trajt duhet me bajt dhe e më rrafshu, nuk ka pare shumë aty. Janë diku 6200 euro tash janë bo. Dje i ka sjell një dhonër i Krushës prej Zatriqit mërgimtar. Në Itali i ka sjell 100 euro dhe ka pi kafe. E, një javën tjetër unë e bi një djalë. Banon bashkë me mua aty, veç që lënë fshat me pastru. Edhe vetë dalin që zoj për YouTube, për vete muj me marrë në shpenzim të naftës se nuk kom nevoj, veç në të kryen punë. Nalin që zoj sot isha në Ravec, që zova të i qatë delet. Iha, i knaqi gërbegjit. Është një YouTube më në më gjetis, për i të është do fshat shkoj.